Deri në 31 dhjetor të 2022, gjendja e grurit dhe karburanteve në magazinat e rezervave të shtetit ishte zero, edhe pse si pas ligjit, kjo struktur duhet të ketë të disponueshme në çdo kohë 300 ton grurë dhe 100 ml karburant për të përballuar situatat e ndryshme. Por kjo është vetëm një ranë e medaljes për zbulimet që ka bërë kontroli I lartë I shtetit për gjendjen e rezervave të shtetit. Një plan I qeverisë për të ndërtuar një kompleks argëtimesh dhe sportiv I ka vënë praktikisht drynin bazës më të madhe të rezervave të shtetit në vend, që gjendet në lundër të Tiranës. Kjo bazë, përveç se është më e madhja dhe më e rëndësishmja, është e vetmja ku magazinohen mallrat ushqimor për furnizimin e popullsisë civile për rastet e motit të keq, katastrofave natyrore, si përmbytje apo tërmete, e deri në rast të lufte. Sipas kontrollit të lartë të shtetit, baza e lundrës rezulton me një sipërfaqe prej 95.320 m2 truall dhe ka një pozicion mjaft të favorshëm për veprimtarinë. Ajo ndodhet shumë pranë aksit rrugor Tiranë-Elbasan. Kërkesa për këtë transferim është iniciuar nga Fondi Shqiptar I Zhvillimit, I cili është drejtuar Ministrisë së Mbrojtjes për dijeni Kryeministrisë për dakordsinë për realizimin e projektit. Fondi thotë se zona ku planifikohet investimi është në gjendje të degraduar dhe ka humbur funksionin parësor atë të rezervave të shtetit dhe transformimi I kësaj hapësire është tepër I nevojshëm për ta bërë sa më të aksesueshme nga të gjithë, por dhe si pjesë integrale e zonave të banimit që janë krijuar vitet e fundit pranë kësaj zone. Kontrolli I lartë I shtetit konstaton se në 6 tetor 2022, Ministria e Mbrojtjes I ka kërkuar Drejtorisë së Përgjithshme së Rezervave Materiale të Shtetit prononcim në lidhje me transferimin e këtij aseti publik. Po në këtë ditë, kjo drejtori është drejtuar DG-së të Tiranës, e cila nga ana e saj po në 6 tetor ka kthyer përgjigje pozitive parimisht. Kontrolli I lartë I shtetit konstaton se institucioneve nuk u është nevojitur kohë për vlerësimin e situatës dhe kthimin e përgjigjes, pavarësisht rëndësisë që kjo vendimarrje kishte. Vetëm 6 ditë më vonë, drejtori I përgjithshëm I rezervave të shtetit ka ricilësuar përgjigjen dhe shprehet parimisht dakord për transferimin e pronës pranë Fondit Shqiptar të Zhvillimit, por me kusht që ky fundit të ndërtoj hapësira magazinuese si dhe zyrat ku do të zhvillohet aktiviteti administrativ brenda ambjendeve ku aktualisht ndodhet agjencia lundër. Në vijim në 12 dhjetor 2022, është miratuar VKM për ndryshimi I përgjegjësisë administrimit nga Ministria e Mbrojtjes tek Fondi Shqiptar I Zhvillimit I bazës së rezervave të shtetit në lundër. Më 8 shkur 2023, Ministri I Mbrojtjes Niko Peleshi ka lëshuar urdhërin për nxjerrjen e akteve përkatëse, për dorëzimin me komision dhe për transferim të pronës të fjalë brenda datës 15 shkur 2023 tek Fondi Shqiptar I Zhvillimit. 5 ditë më vonë, më 13 shkurt, është ngritur komisioni dhe rezerva e shtetit është vënë në pritje të firmosjes së akt-marrveshjes me Fondin Shqiptar të Zhvillimit. Deri në 12 maj të këtij viti, Kontrolli I lartë I shtetit thotë se Ministria e Mbrojtjes nuk dispononte një marrveshje të dakordsuar me Fondin Shqiptar të Zhvillimit.